Gjykojnë, por nuk ka kusht të gjykojë ata që vendosin drejtësi. Duhet ishte ngritur që në vitin 2017 Inspektoriati i Lartë i Drejtësisë, institucioni që do duhet të hetoj gjyqtarë dhe prokurorët e dyshuar për shkelje administrative. Mos plotësimi i numrit minimal të kandidatëve ka detyruar Këshillin e Emrimeve në Drejtësi të rihap garën për postin e Inspektorit të Lartë të Drejtësisë. Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë parashikon që Inspektoriati i Lartë i Drejtësisë zgjidhet me 3 të 5-at e deputetëve, mes 5 kandidatëve të përzgjedhur dhe listuar nga Këshilli i Emrimeve në Drejtësi. Deri më sot, ky këshill ka lejuar kandidimin e 4 juristëve, 2 prej të cilëve nuk dihet ende nëse plotësojnë kriteret që përcakton ligji. Kandidati Artur Malaj, gjyqtari i apelit administrativ, po përballet në kolegjin e posaçëm të apelimit me komisionerin publik, i cili kërkon shkarkimin e tij nga detyra pas konfirmimit nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit. Konfirmimi në detyrë të Zotit Artur Malaj. Artur Metani, aktualisht avokati përgjithshëm i shtetit, është në kushtet e ndalimit ligjor për shkak se brenda 10 viteve të fundit ka qenë pjesë e stafit politik të një prej institucioneve kushtetuese kryesore, atij të presidencës. Të vetmit që janë lejuar të kandidojnë për postin e inspektorit të lartë të drejtësisë janë Eris Hysi dhe Marsida Xhaferllari. Aplikantët e rinj për pozicionin vakant duhet paraqesin interesin për kandidim së bashku me dokumentacionin shoqërues pranë Këshillit të Emrimeve në Drejtësi deri në datën 20 shtator.